Sahi kryesore është me dhanë zeqatin, është e vërtetë kryesore me nxjerr, por edhe është shumë e rëndësi kujna me dhanë. Me dhanë zeqat dikujna që shkon nëpër kafe, e qen paret nëpër koncerte muzikore, nëpër ku të diskoteka, se ku ta di unë, haj Zoti mos e dhashtë. Dhe deshta me vetë hoxhën për zeqatin, a është mas miri me dhonë këta që po lypin mu shëru, apo këtu organizatat a shoqatat e që janë? E, se na këtu për jashtë veç për dërgojna përmes bankës, a po din? E, s'pe dina që shumë ma mirë. O, se ma qef kam me shku direkt shtë me ja dhon, po në Kosovë pak problem, se me desh me shku dikon të një familje, me njëherë po thojnë dikush, jo, këtina s'bën, se rrene për muzika, jo kështu, jo, e nuk pe dina cila mundësia ma e mirë, cila na pranohet ma mirë. Fillimisht, elhamdulillah, vlla që Allahu të ka udhëzu, jep zeqatin dhe kjo është pasuri e madhe dhe unë personalisht, veç një Zot të din, sa i ma di zemrën, sa gëzohna, sikur se që gëzohem kur të shoh musliman të agjëru, e që s'kan agjëru më parë. Po ashtu gëzohem kur më thot dikush se po jepi zeqatin e se ka dhonë më parë. Nga se pikëspari e ndjej një krenari me këta musliman. Së dyti, jam i qetë se kë pas ka kuptu fenë bukur mirë, pas ka kuptu fundamentet e fesë. Dhe së treti, njeriu don me kry farzet e Zotit me qu në vend, mësone, këshillone, sugjerone. Dhe së katërti, kjo tregon që mileti jonë është të shku në hajr. Pse po e them këtë? Sepse ky i ri si duke djali Pejzanit, po edhe qindra të ri dhe të reja të tjerë, e mira që besa. Po mirë një ka pas Kosova, Shqipëria, Maqedonia, trojtona kanë pas rini edhe para luftës. E sa kanë dhënë zeqatin? Sa? Kanë agjëru populli jonë, zeqat s'kanë ditë me dhanë. Nuk kanë ditë me dhanë zeqat. Emrin zeqat e kanë pas probleme defini. Nëse ke thonë dikujna, jep zeqat, thot, jepi valla. Kush gjë të dera, jepi diçka. Jepi në tonë, jepi këton. O i gëzun, këtë që pe thu ti, kjo është sadaka, është lëmosh, që ua jep njerëzve. Po nuk është zeqat. Nuk të me tallu. Dera të ka ardhë. Gjenjë, kjo është realitet. Se kom pretu vetë. Tani, tash, pe këti shekull të këndej, rinia jonë, vëllezërit tanë, motrat tona, kuptojnë fort mirë zeqatin. Dhe kjo është madhështi e madhe. Çështja tjetër e nderuar, të smuarit, nëse nuk kanë ilaç, nëse nuk kanë parat mjaftueshme mjeku dhe kanë nevojë për para për ilaç, ata e meritojnë zeqatin, por është një element tjetër. Sepse shumë herë të smuarve, veçanti ju nga perëndimi atje, ku të qeni dikuj në atina i bëhen dy fish, tre fish, më shumë sa që ka nevojë. E pastaj po jesin njerëz tjerë keq, të cilët nuk po shfaqen publik. Sahi kryesore është me dhanë zeqatin, është e vërtetë kryesore me nxjerr, por edhe është shumë e rëndësi kujna me dhanë. Kjo shumë mirë e ceki, me dhanë zeqat dikujna që shkon nëpër kafe, e qenë paret nëpër koncerte muzikore, nëpër ku të diskoteka, se ku ta di unë, haj Zoti mos e dhashtë. Jo, pasha Zoti. Me dhanë zeqat dikujna shpia djemt sa dera, kraht sa dera, nuk i nxanë dera me hi djemt e burrën, po dembelat Stambollit, flajnë tonë ditën, rrinë tonë natën qotë, dhe tani valla s'kena, nuk kem për buk, nuk kem nas për thmi. Parazit, parazit, qysh me dha ti zeqat? Ja, më qëfar, jo ty. Ja, me dhanë zeqat dikuj që edhe pse duke që fukara, por e ka punë shumë mirë. Ka punë shumë mirë. Jo, nuk jepet. Madje edhe nëse ka jetima. Edhe familja e cila është me jetima. Nëse jetimat i kanë kushtet e mira, i ka marrë dikush përsipër me përkujdes për ta, standardet i kanë në të nivelit. Shpinë e kanë të mirë, kuzhinën e kanë plot me të mira të Zotit, shkollën e kanë gratis, kanë të ardhuna mujore që mjaftojnë fëmijëve, domethonë nuk e meritojnë zeqatin. Dhe kështu me radhë. Andaj nuk bën të mashtrohemi ne, jo filan familja nuk kish valla më le çaj. Nuk kish mas çfarë tregon pse s'ka. Kanë kapi atë në shtëpinë e vet. E po nëse jet një gru vetë nëse është sahi, e është me fëmijë të vegjël gruja. Dhe e detyrohet me punu e ngrata, për me përkujdes për fëmijë, me thonë diçka, na përkujdesim për ty. Ta japim zeqatin. Ndërsa fëmijë sa dera, e flejnë tonë ditën e rrinë. Krejt për puna. E këtë Gjermani, Zvicër, atje kë, këti... Rjepët të punu. Rjepët të punu. E ja, marja, s'shkon e punë. Ose të jep zeqatin nënët, ti e fukara, edhe më thotë që ka cigare. Kë, kë, ka cigare, para zeqatit tem. S'është në rregull kjo punë. Për atë, ka gjë në telash është të këni me dhe zeqatin. Ka gjë është në telash.